Presidenti i vendit Ilir Meta ka deklaruar se është përgjegjësi ekskluzive e kuvendit zgjidhja prokurorit të përgjithshëm dhe gjithashtu ka nënvizuar rëndësinë e respektimit të kushtetutës. Në konferencën e përbashkët për shtyp me presidentin Malazez Meta shprehur se lidhur me zgjedhjen e prokurorit të ri të përgjithshëm, kjo është një përgjegjësi ekskluzive e kuvendit të Shqipërisë. Zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm është përgjegjësi e kuvendit, ndërsa aktorët politik duhet të bashkëpunojnë pasi çdo vendim i njëanshëm do të cunojë besimin në institucionet e drejtësisë. Kështu deklaroi presidenti i Republikës Ilir Meta i pyetur nga gazetarët në konferencën e përbashkët për shtyp me presidentin e Malit të Zi. Lidhur me zgjedhjen e prokurorit të ri të përgjithshëm, sikurse ju e dini, kjo është një përgjegjësi ekskluzive e kuvendit të Shqipërisë. Si president, unë duhet të nënvizoj përdesa kemi të bëjmë i çështje të rëndësishme të një institucioni kyç të drejtësisë që duhet të respektuar kushtetuta dhe fryma e saj, dhe është e rëndësishme që të ketë midis aktorëve kryesor një dialog të shpejtë, të përgjeshëm dhe të bazuar mbi standarde transparente për zgjidhjen e kësaj çështje, pasi çdo hap i njëanshëm nuk do t'i ndihmonte konsolidimit pavarësisë institucioneve dhe rritjes së besimit të institucionet e reja të drejtësisë. Presidenti i Malit të Zi ndodhet në një vizitë zyrtare në Tiranë, vizita e parë e një presidenti të Malit të Zi si vend antar i NATO-s. Në konferencën e përbashkët për shtyp, presidenti i Malit të Zi vlerësoi miqësinë mes dy vendeve, ndërsa falenderoi Shqipërinë për ligjin e mbrojtjes së pakicave.